Po, është vërtet, jemi shumë të varur për telefonit. Jemi shumë të varur për rrjeteve sociale. Sidomos, besoj që përgjithësi, por sidomos edhe ne që merremi me art, me kulturë, me muzikë, me këtë pjesën e botës showbizit, na intereson se çka bëhet, çka flitet, çka shkruhet për neve, çka shkruhet për kolegët, normalisht. Dhe por unë në shtëpinë time, që një kohë kam vendosë që t'i heqë telefonat dhe televizorin. Për shkak të djalit. Për shkak të djalit, sepse është një mani ndoshta e kohëve të fundit që fëmijët pak janë si në një lloj andre, si në një lloj gjumi. Më duket se janë përzi pak ndjenjat e natyrale me ato se çka shohin në televizor, sepse ajo se çka shohin në televizor është shumë e bukur ndaj kësaj që e shohin në jetën reale. Ajo është shumë e zbukuruar dhe në njëjtën kohë edhe gjuha, domethënë duke dëgjuar gjuhë të ndryshme. Atëherë pak povonojnë edhe në të folur, povonojnë edhe në komunikim. Edhe prej atij momenti kur unë kam ndërprer në shtëpinë time televizorin dhe telefonin dhe iPadin dhe gjithçka tjetër, është 50% ka ndryshuar në muajin, qysh në muajin e parë ka ndryshuar edhe komunikimi, ka ndryshuar edhe sjellja, ka ndryshuar edhe gjithçka tjetër. Kështu që unë mendoj që për fëmijët interesant rast i rrallë që po e dëgjojmë. Për fëmijët unë kështu e kam vendosur për djalin tim dhe ka rezultuar sukses. Okej. Edhe ti ke ndryshuar? Unë s'kam ndryshuar, sepse unë kur jam rrit s'kemi pas televizor. Deri në një kohë jo, deri në vitin 90 diku jo, kemi jetu pak në Mitrovic, pastaj kemi dalë në Skënderaj dhe deri në vitin 90 s'kemi pas vitin 90 po. Por nuk ne kemi luajt shumë jashtë. Nuk kemi ndajt mbrenda shtëpi, edhe unë më mend edhe kur kemi ardhur në Prishtinë. Deri në kohën e luftës, po edhe mas luftës. Domethënë të një ndohet kjo para lufte dhe mas lufte, dhe nuk kam pa shumë televizor. Kemi luajt shumë jashtë. Interesant. Dorian? Po pajtuna plotësisht me Korabin. Po, kjo fotografi për ty. Unë e konvertoj këta në aktivitet fizik, tu e pa që në radhë parë ne jetojmë për fëmijë tanë, e dim shumë mirë, edhe egziston ajo shumë që e tha Korabi. Dhe thonë, për para, rinia, fëmijët, kanë lujtë në për lagjet e tyre, në për mahalat e tyre, kanë lujtë qoftë në futbol të vogël, kanë lujtë basketbol, kanë lujtë mes dy zjarme, lojëra elementare ndryshme, dhe janë zhvillu. Tash kanë ndryshu komplet bota, është të ndodhë një katastrofë e madhë,